Kur një nën shkon të djalin të ri, 1 orë apo 2-3 orë, mirë po nusja sikur nuk e ka me qef. Unë normalisht dua qetësinë time në atë kohë kur shkoj atje dhe nuk dua që edhe djalin ta fus në sherr me nusën. A bën që mos shkoj? Subhanallah. Subhanallah. Kjo nuse është një nuse që Zoti u zoft. Zoti u zoft. Në vend për ato orë që vjen vjera me net apo 2 orë që me net që vjen vjera me net me prit mirë, me përcjell mirë, me u sjell mirë me të me trajtu tamam siç trajtohet nona e burrit. Nona e burrit për burrin e saj është xheneti i saj. Është e vërtetë që nusja ka xhenetin ke nona vet. Dhe ka xhenetin tek burri i saj, ndërsa burri i kësaj gruaje, i kësaj nusje ka xhenetin tek nona e tij. Që kjo nuse, domethënë, duhet bëj të pamundurën për të kënaq vjerën. Që kur vjera të iki me kënaqësi, kur vjera të iki e lumtur, jo të iki vjera nga shtëpia e çunit që dola, se hunët e undra për tokë, ishte nusja hunë e buzë. Subhanallah. Pra ka shku situata deri në atë pikë që të pyesi vjera, a bon mos me shku ke çuni për shkak të sjelljes që ka nusja. Vallahi bilaj pasha Zotin, kjo s'ka lidhje fare me klasën njerëzore për Zotin, me edukatën minimale qytetare. Ora njeriu i me ardhur në shtëpi, njerëzit bëhen copë për ta prit, për ta nderu, për ta respektu, për ta qeras, për t'u qenë të pranë, për t'i bë muhabet, për t'i qesh, për t'i bë gallat, sepse ka ardhur mysafir, që se ke asgjë ndoshta. Po kur vjen nona e burrit, subhanallah. Kjo femër është mosmirënjohëse, Allahu na ruaj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin e saktë, ai që s'di të falenderoj njerëzit, as Zotin s'di ta falenderoj. Kjo nuse që s'di me falenderu vjerën e vet, me qenë mirënjohëse ndaj vjerës vet, me respektu vjerën e vet, kjo as burrin se respekton, as Zotin se respekton dhe as Zotin nuk e njeh, as nuk e ka mirënjohje ndaj Zotit. Kështu ka thënë pejgamberi alayhis salam. Subhanallah. Keq me i pasë në shtëpi, keq mos me i pasë në shtëpi. Keq mos me në ardhë për vizit, keq me në ardhë për vizit. Munges edukate, Allahu në rujt, Zotin në rujt, dhe mungesa edukatës është shumë e rëndë në peshorin e Zotit. Aty të regoj se çfarë më shumë të i fut njerëzit në xhenet, thanë po si jo i dërguar Allahu. Tha, për kushtimin dhe devocionin ndaj Zotit, frika ndaj Zotit dhe sjellja, edukata. Po një që s'ka edukat me nonën e burrit vet, një që s'ka edukat me babën e burrit vet, një që s'ka edukat me gruan e vet, një që s'ka edukat me vjerrën e vet nga krau tjetër. Çfarë është edukata? Edukata është vetëm ke njerëzit, me u duk. Vetëm tek të hujt, që të flitet mirë. Hipokrizia nuk ka brirë. Hipokrizia nuk ka brirë. Këto janë shenjat e hipokrizisë.